Zonja dhe zotrin, ju përshëndes sërish nga kjo maratone Departamentit Informacionit Top Channel për mbullimin e zgjedhjeve lokale. Në pjesën më të madhe të 61 bashkive ka nisur procesi numërimi të votave të zgjedhjeve të dieshme, ndërsa në disa KZAZ vjen ende procesi i marrjes në dorëzim të materialeve zgjedhore. KQZ-ja njoftoi për një pjesëmarrje prej 21.6% në shkallë vendi. Ndërsa kryeministri Rama dhe lideri i opozitës Lulzim Basha bën edhe komentet e tyre për 30 qershorin. Ne do të shkojmë në lidhje të drejtë për drejta me gazetarët tanë të gjithë vendin që po mbulojnë në zgjedhje. Do të nisë fillimisht me Muhamet Veliun, i cili ndodhet këtu në Tiranë. Muhamet, përshëndes sërish. Në cilën KZAZ ndodhesh në këto momente dhe ka nisur procesi numërimit? Ilir, mirëmëngjes, po ka nisur procesi i numërimin. Unë ndodhem në KZAZ 31, e cila është instaluar në shkollën Kushtrimi i Lirisë. Këtu duhet të numërohen 57 qendra votimi. Deri këto momente janë 5 grupe numërimi që kanë filluar punën, duke numëruar kutit ku është votuar për kandidatët për kryetar bashkie. Deri këto momente janë numëruar 5 kuti dhe rezultati është ky. Erion Veliaj 856 vota, kandidati i bindjes demokratike Arben Skënderaj 49 vota, dhe votat të pavlefshme 68. Procesi numërimit do të vijojë gjatë të gjithë natës, kur të kenë mbaruar të gjitha kutit ku është votuar për kandidatët për kryetar bashkie, do të vijohet me numërimin e kutive ku është votuar për antarët e Këshillit Bashkiak. Muhamet, falenderoj për këtë lidhje, do të kaloj tani tek Elda Menga. Elda, të përshëndes, ku ndodhesh ti në këto çaste? Ndodhem në njësin 5 në KZAZ-n 35, ku edhe pse ka 2 orë që kanë mbërritur kutitë e 93 qendrave të votimit, procesi i numërimit të votave ende nuk ka nisur. Ka mbërritur pjesa më e madhe e komisionerëve të KZAZ-s dhe gjysma e numëruesve, të cilët do të shpërndahen në 6 tavolina të numërimit të votave. Kujtojmë këtu i lirë se në këtë njësi kanë votuar sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve rreth 28.2% e votuesve, përkthyer në shifra dhe numra konkret, 19.915 votues kanë votuar nga numri në total i 70.688 votuesve që ka kjo njësi votimi. Ndërsa krahasuar me 2015-ën, te kjo njësi kanë votuar gjysma e votuesve të 4 viteve më parë. Ne jemi në pritje që të nisë edhe procesi i numërimit të votave, ndërkohë kanë mbërritur edhe përfaqësuesit e OSBE Odirit, të cilët pak më parë në fakt shprehen edhe shqetësimin sepse nuk ka nisur procesi i votimit, numërimit të votave dhe pse vonon kaq shumë, me sa duket edhe numëruesit, por edhe antarët e KZAZ-s janë të lodhur nga procesi i votimit të ditës së sotme, Ilir. Elda, të falenderoj për këtë lidhje. Do të shkojmë tani në Kamës, ku ndodhet Anila Hoxha, që ka mbuluar gjatë gjithë ditës këtë rajon. Anila, të përshëndes, çfarë po ndodh në këto momente? Ka nisur numërimi në KZAZ-n e Kamës? Përshëndetje Ilir, sikur se tha dhe ju, në gjenden në shkollën Ibrahim Rugova, që është KZAZ-ja numër 27. Deri në këto momente nuk ka nisur ende numërimi, nuk kanë mbërritur ende numëruesit, por kanë ardhur ndërkohë 4 vëzhgues, prej tyre dhe 1 nga vëzhguesit e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, për të vëzhguar procesin e numërimit të 87 qendrave të votimit për Bashkinë e Kamzës. Ndryshe nga KZAZ-ja numër 27, në KZAZ-n e Paskuqanit ka nisur numërimi, por për të na dhënë shpjegime të mëtejshme se pse nuk ka nisur ende procesi në këtë KZAZ, ne kemi zënskryetarin e KZAZ-s numër 27, zotin Zef Përpalaj. Zoti Përpalaj, pse nuk ka nisur ende procesi i numërimit? Tani po japim përgatitjet e fundit Komisionit Zonal, po përgatit dosjet e nevojshme për çdo tavolinë. Kemi 87 qendra, të cilat kërkojnë të gjitha dosjet e veçanta. Brenda një gjysmore mendojmë që të fillojmë. Pra është do nis sonte? Po, sonte, patjetër. Ju falenderoj. Ilir, këto ishin të reat më të fundit nga shkolla Ibrahim Rugova, të ndryshe KZAZ-ja numër 27 në Kamës. Anila, të falenderoj. Kalojmë tani në Shkodër, ku ndodhet korespondenti ynë Klodian Zhivani. Klodian, të përshëndes sërish, si është situata në Shkodër? Ka nisur numërimi?
Atëherë mirëmbrëma, pas votimeve ka nisur normalisht procesi i shpërndarjes së kutive të votimit dhe rikthimi i tyre sërish në KZAZ në gjithë qarkun e Shkodrës. Ky proces ka vjuar normalisht dhe pa probleme. Aktualisht në shkollën Arbërbrocit të Shkodrës, ku janë vendosur 4 KZAZ, janë rikthyer të gjitha materialet dhe kutitë e votimit, duke bërë përjashtimin e 60 kutive, të cilat i përkasin KZAZ-s numër 2, pra zonës së thellë të Durgaxhinit. Ende ato nuk janë marrë në shqyrtim nga drejtuesit e KZAZ-ve, ndoshta edhe për faktin se kanë ardhur me vonesë për shkak të distancës largët. Ndërkohë, nga bisedat që kemi patur dhe komunikimet me drejtuesit e këtyre KZAZ-ve, ende nuk kanë të konfirmuar një orar zyrtar se kur do të nisin procesi i numërimit, por ata theksojnë se do të vazhdojnë në minutat në vazhdim. Probleme nuk ka patur deri më tani, të paktën në asnjë prej këtyre KZAZ-ve nuk janë raportuar as kuti të dëmtuara. Ndërkohë në Bashkinë e Shkodrës kemi kandidatin vetëm të Partisë Socialiste Valdin Pjeti, ndërsa janë 7 partitë të cilat kërkojnë të përfaqësohen në këshill me anë të përfaqësuesve të tyre. Ndërkohë në bashkitë e tjera, në ato të Vaudesit, të Malësisë së Madhe dhe të Pukës dhe Fusharësit, ende nuk janë raportuar probleme dhe nuk kanë nisur ende as procesi i numërimit të votave. Klodian, falenderoj për këtë lidhje nga Shkodrat. Shkojmë tani në Durrës, ku ndodhet Alma Demira. Alma, të përshëndes. Përshëndetje Ilir. Unë ndodhem në KZAZ numër 21 dhe mund të them që në të gjithë bashkinë e Durrësit nuk ka nisur ende numërimi i votave, pra për shkak sepse nuk janë marrë në dorëzim ende të gjitha qendrat e votimit. Në KZAZ-n ku unë ndodhem është KZAZ-ja që do administroj një numër të madh qendrash votimi, më të madhin, le të themi, në bashkinë e Durrësit, pasi numëron 103 qendra votimi, nga të cilat janë marrë në dorëzim deri në këto momente vetëm 93. Pra mbeten ende dhe 10 të qendra votimi që nuk janë marrë në dorëzim. Në disa KZAZ të tjera më thonë që nuk ka nisur ende numërimi për shkak se janë larguar vëzhguesit e shoqërisë civile. Ndërsa vetëm në Shija ka nisur tashmë të numërohen kutitë e para. Nga biseda që unë kam pasur me kryetarin e KZAZ-s këtu ku ndodhem, është thënë se nuk do të ndërpritet procesi, është urdhër që të mos ndërpritet procesi i numërimit, pra të vijojë pa ndalesë. Por ndërkohë, nëse do të largohen vëzhguesit në momentin kur të jenë marrë të gjitha qendrat e votimit në dorëzim, atëherë edhe këtu me gjas nuk do të fillojë numërimi i votave. Po Ilir. Alma, të falenderoj për këto informacione që na solle nga Durrësi. Shkojmë tani në Lezhë, ku ndodhet Kristiana Pemaj. Kristiana, të përshëndes. Ka nisur procesi i numërimit apo ende s'kanë mbritur të gjitha kutitë? Po, përshëndetje. Këtu unë ndodhem në KZAZ numër 13, ku do të bëhet numërimi i të gjithë fshatrave. Aktualisht kanë bëritur të gjitha kutitë e votimit dhe nga momentin në moment pritet që të nisë edhe votimi. Në zonën e Kurbinit, sipas informacioneve të marra, është drejt përfundimit dorëzimi i kutive të votimit në KZAZ, ndërsa në zonën e Mirditës është bërë dorëzimi i kutive të votimit, si dhe nga momentin në moment pritet që të nisin edhe numërimi i fletëve të votimit. Po? Kristiana, të falenderoj për këtë lidhje. Shkojmë tani në Burel, ku ndodhet Sokol Çobo. Sokol, të përshëndes. Përshëndetje Ilir, ndodhem në ambientet e KZAZ-s numër 16 këtu në qytetin e Burelit. Prej gati 3 orësh ka përfunduar të gjithë depozitimi i kutive të votimit, gjithçka është gati, ndërkohë që pas krave të 5 grupet e numërimit të votave kanë filluar punën, pra janë hapur kutitë e para. Kujtojmë që në gjithë qytetin e Burelit kanë pasur të drejtë vote 30.000 persona, ndërkohë që sipas shifrave zyrtare nga KZAZ-ja kanë votuar 8.068 persona, ose 27% e totalit të zgjedhësve të këtij qyteti. Për të bërë një krahasim, në vitin 2015 kandidati fitues zoti Nezir Rizvani ka marrë 8.270 vota, ndërkohë që kandidati socialiste në 2015 Adelina Farici ka marrë 8.089. Pra, jemi votuese në gjysmën e votuesve që kanë marrë pjesë në vitin 2015. Sokol, të falenderoj për këtë lidhje. Shkojmë tani në Kukës tek Alberta Hashani. Alberta, të përshëndes. Si është situata në Kukës? Kanë mbritur gjitha kutitë apo ka nisur madje edhe procesi numërimi? Atëherë ka disa orë që kutit kanë mbritur në KZAZ-n e Kukësit, me gjithë këtë edhe pse u paralajmua që në ora 23:30 të fillon të numërimi i tyre,
si që shini tani janë ullur vetëm numëruesit e kutive të votimit në për tavolina dhe pritet që të bëhet edhe shpërndarja e kutive. Mbrapa atyre, si që shini, është një numër i madh i vëzhguesve që nga subjektet politika, por dhe organizata botërore OSBE, po ashtu e kemi kandidatët për kryetar të cilët kanë ardhur për ta vëzhguar procesin e numërimit të votimeve, është kryetari i Partisë Socialiste Safet Gjicje, po ashtu dhe i Bindjes Demokratike Abedin Oruqi. Vlen të theksohet se procesi zgjedhor në Bashkinë e Kukës, më falni, ka shkuar në rregull, qysh prej kur ka nisur shpërndarja e kutive për votime, po ashtu dhe materialeve të tjera të nevojshme për zhvillimin e procesit zgjedhor, pa që nga nisja dita e djeshme, e po ashtu edhe sot gjatë ditës nuk është raportuar nga policia po KZAZ-ja për ndonjë problem. Edhe kur janë sjell kutitë e votimit këtu në KZAZ me numër 11 në Kukës, gjithçka ka qenë në rregull, policia duke vëzhguar situatën jashtë objektit dhe janë të pranishëm edhe në këto momente dhe do të vazhdojnë të qëndrojnë aty deri pas përfundimit të numërimit të votave dhe dhënies së rezultateve. Alberta, të falenderoj për këtë lidhje. Shkojmë tani në Fier ku ndodhet gazetarja jon Kristi Gongo. Kristi, të përshëndes, si situata në Fier? Përshëndetje Ilir, pas përfundimit të procesit të votimit, është bërë grumbullimi nga zonat e administrimit zgjedhor në KZAZ për Kace. Ne ndodhemi në KZAZ numër 57 në Bashkinë e Fierit, ku siç e shikoni janë gati kutitë e votimit, por procesi i numërimit nuk ka nisur ende. Kjo pasi komisionerët po bëjnë paksa pushim. Megjithatë, ne kemi informacionin për numrin e votuesve, nga 400.000 në qarkun e Fierit kanë votuar vetëm 104.247 votues, ndërkohë konkretisht në Bashkinë e Fierit kanë votuar 41.200 votues, rreth 25%, në Bashkinë e Roskovecit 7.800 votues, rreth 31%, në Bashkinë e Patosit 88.004 votues, rreth 25%, në Bashkinë e Ballshit 6.200 votues, ndërsa në Bashkinë e Lushnjës 27.243 dhe në Divjak 13.000 votues. Pra nga këto 6 bashki në qarkun e Fierit mban vendin e parë për numrin më të madh të votuesve Bashkia e Roskovecit 31%, më pas është Bashkia e Divjakës me 30%, dhe më tej vijojmë me Lushnjën 26%, Bashkia Patos është 25% dhe vendin e fundit për numrin më të vogël të votuesve e mban Bashkia e Ballshit me 20%. Kristi, të falenderoj për këtë lidhje. Shkojmë tani në Dibër, ku ndodhet kolegu Sokol Bregu. Sokol, të dëgjojmë. Përshëndetje Ilir. Atëherë, ju flas nga KZAZ-ja numër 19 këtu në bashkinë e Dibrës, sapo po bëhen gati që të fillojnë procesin e numërimit, i cili nuk ka nisur ende. Duhet të them se janë 16.027 vota për të numëruar. Ky është vullneti i Dibranëve gjatë 30 qershorit. Ka qenë edhe pjesëmarrja e cila llogaritet në rreth 29%, një pjesëmarrje goxha e konsiderueshme, duke patur parasysh se ka munguar në këto zgjedhje Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për integrim në këtë përballje. Pavarësisht kësaj ka një garë elektorale e cila është midis një kandidati të Partisë Socialiste dhe një tjetër të Bindjes Demokratike. Do të jetë interesante për të parë se cila do të jetë përqindja e marrë në këto zgjedhje, për shkak se edhe kandidati i Bindjes Demokratike është ish eksponent i Partisë Demokratike këtu në qytetin e Peshkopis dhe gëzon disi popularitet. Dhe ai pretendon domethënë të ketë një rezultat të mirë në këto zgjedhje. Gjithsesi këtë duhet ta shohim, kam përshtypjen pas rreth një ore mund të nisi numërimi. Në këto momente ka përfunduar e gjithë marrja në dorëzim e kutive. Duhet thënë se Dibra, duke qenë se ka qendra votimi në terene malore, e fundit që mbriti ishte ajo e Lurës, rreth orës 11:15 dhe për këtë arsye është edhe numërimi do të nisi pas orës 1. Sokol Bregu, të falenderoj për këto informacione. Shkojmë tani te Klodian Tomori, i cili ndodhet në Berat. Po, Klodian? Po, përshëndetje Ilir, atëre ndodhem në KZAZ numër 64 të Bashkisë Beratit, si që shikoni pas meje tu pritet nga momenti në moment që të filloj dhe numërimi i 125 kutive të kësaj KZAZ-je.
Grupet e numërimit pas një procesi të shkurtër trajnimi që kanë kryer tashme janë ullur në për 8 tavolinat e tyre dhe pritet që për pun minutash të fillojnë numërimin. Ndërkohë, informacionet më të fundit të dhëna nga kjo KZAZ rezulton se deri tani, deri në fund, numri total i votuesve që kanë votuar për Bashkinë e Beratit është 17.778, ose rreth 22.2% e totalit të votuesve që kanë emrat në listat zgjedhore. Ndërkohë, përsa i përket bashkive të tjera të qarkut, rezulton se ka filluar numërimi në të 4 bashkit e tjera, pra Kuçovën, Skraparin, Urën Vajgurore dhe Poliçanin, por në ato bashki gara nuk ka, numërimi nuk kesh se përben shumë interes pasi garohet me vetëm një kandidat, pra me kandidatët e majorancës. Ndërkohë që për Bashkinë e Beratit, kjo është e vetmja bashki e qarkut Beratit ku ka më shumë se një kandidat dhe më konkretisht tu garon Ervin Demo nga Partia Socialiste ose Aleanca për Shqipërinë Europiane, Pavlo Shkarpa nga Bindja Demokratike dhe Plarent Aleksi i cili kandidon si i pavarur. Lirë. Lodit, falenderoj për informacionet nga solle. Shkojmë në Korç tani te Doriela Çule. Doriela, të përshëndes, sa ka nisur procesi numërimit aty? Përshëndetje, unë ndodhem në KZAZ-ën 72 e cila i përkon qytetit të Korçës, këtu ende nuk ka nisur procesi numërimit, pritet të niset nga momenti në moment, ndërkohë që unë duhet të ndalem pak tek Bashkia e Pustecit, e cila thuajse ka përmbyllur procesin e numërimit. Është një bashki e minoritetit ku jeton minoriteti Maqedonas dhe vazhdimisht kanë nxjerrë rezultatet herët, aty janë vetëm 8 qendra votimi dhe nga informacioni paraprak që ne kemi mundur të marrim, në Pustec është kryesues Pali Kolevski me 780 vota para krahasuar me Edmond Themelkon, i cili ishte pjesë e kësaj gare nga Aleanca Maqedonase, ish kryetari i bashkisë, ndërkohë që ka pasur 3 mandate të njëpasnjëshme, duke nisur nga komunë e deri në kthimin në bashki të kësaj zone minoriteti, ndërkohë që kemi rezultatet e para edhe në Kolonjë, janë numëruar 4 kutit e para, aty garon Erjon Isai, i cili është me 585 vota, ndërkohë që kandidati i Bindjes Demokratike ka mundur të marrë vetëm 23 vota, janë numëruar 4 qendra votimi. Sa i takon KZAZ-ve të tjera, edhe për zonën e fshatrave të Korçës nuk ka nisur ende procesi numërimit, gjithashtu në Devol pritet të nisë nga momenti në moment, ndërkohë që ka nisur edhe Maliqi, por ende nuk kemi mundur të kemi rezultatet e para. Gjithsesi, procesi do duhet të nisë plotësisht nga momenti në moment në të gjitha KZAZ-t sa i takon qarkut të Korçës dhe të ndjekim hap pas hapi rezultatet. Doriela, të falenderoj, shkojmë tani në Elbasan, ku ndodhet Bruna Kërçuku. Bruna, të përshëndes. Përshëndetje. Po, Bruna, cilat janë, si është paraqitet situata në KZAZ-ën e Elbasanit në lidhje me grumbullimin edhe me numërimin e votave? Ka përfunduar në kohë dhe pas një incident. Dorëzimi të gjithë kutive të votimit dhe materialeve zgjedhore nga qendrat e votimit në drejtim të KZAZ-ve, ka nisur procesi i votimit në të gjitha KZAZ-t e qarkut të Elbasanit, me përjashtim të KZAZ-s ku ne ndodhemi, është KZAZ-ja Bashkisë e Elbasanit, ku procesi i numërimit pritet të fillojë nga momenti në moment. Këtu ndodhen 4 KZAZ-t e Bashkisë e Elbasanit, KZAZ-ja 47, 48, 49 dhe 50, dhe po ashtu edhe KZAZ 44 e Bashkisë së Cerrikut do të numërohet sërish këtu. Procesi i votimit ka shkuar normalisht, siç kemi pasur lidhje të drejtë për drejta bashkë, dhe presim po ashtu të nisë edhe procesi i numërimit dhe të vijojë po njësoj. Bruna, të falenderoj për këto informacione. Shkojmë tani në Gjirokastër te Kristina Fidi. Kristina, të përshëndes, sa ka nisur procesi aty? Përshëndetje e lirë, gjendem në KZAZ-ën 78 në Gjirokastër, këtu sapo është dorëzuar kutia e fundit,
prej qendrave të votimit dhe pritet të vijoj tani me trajnimin për komisioner, trajnimi shkurtër, dhe do të filloj me njëherë numërimi. Në qendrat e tjera, në KZ-t e tjera të qarkut, ka filluar numërimi. Në Tepelen sapo më raportuan se është mbyllur kutia e tretë, ku nuk është gjetur asnjë votë e pavlefshme, 12 kuti janë numëruar me Maliaj, nga KZ-ja 80 në Dropull, më raportojnë që janë numëruar të treja kutitë e qendrave të Dervicianit, nuk raportojnë dhe atje shumë vota të pavlefshme. Vijon procesi në fakt normalisht këtë pasdite me njëherë pas mbritjes së kutive prapë në KZ-ve. Ka pasur disa tubime të opozitës, në fakt ishin paqësore me pretendime për parregullsi gjatë procesit. Megjithatë, në përgjithësi situata ka qenë e qetë edhe opozita ka falënderuar qytetarët për pjesëmarrjen edhe për mediat për transparencën në një farë mënyre. Vijohet në të gjithë qarkun me numërimin, nuk raportohet për ndonjë ndërprerje të procesit. Përqindja në rang qarku nga kalkulimet paraprake që kam bërë prej të dhënave të KQZ-s është rreth 25.9%. Pritej të votonin ose në listat e votuesve ishin 124.000 persona dhe kanë votuar rreth 28.400 vetë. Kristina, të falenderoj për informacionet nga solla nga Gjirokastra. Shkojmë tani në Vlorë të Juli Ristani. Juli, të përshëndes. Ju përshëndesim Ilir. Ekipi i ligjerimit ndodhet në KZ-n 84 në stadiumin Flamurtarit të Vlorës, ndërkohë që në pallatin e sportit ndjes, bashkë me kolegët Mikel Marsi dhe Mam Qafoku jemi duke ndjekur tani se si do të vazhdoj procesi numërimit. Në krahun tim të majt janë 159 kuti për të numëruar, ndërkohë që në tavolinat pas shpinësime pritet ardhja e 20 numëruesve të cilët po vonojnë, pasi pritet miratimi i listës së tyre. Ndërkohë, kjo gjë pritet të ndodh nga ora 1, ndërkohë që komisioner këtu brenda na thon se me miratimin e listës numërimi mund të rifillojë nesër me energji të reja, një ditë e re. Ndërkohë që për sa i përket votimit në rang qarku është 21% pjesëmarrja, ndërsa 4 vite më parë ka qenë 37%. Pra kemi një zbritje me 16% Ilir në krahasim me zgjedhjet vendore të 4 viteve më parë. Ndërsa nga shtabi elektoral i kandidatit socialist zotit Dritan Leli që synon një mandat të dytë në krye të Bashkisë së Vlorës, na thuhet se paraqitja e tij ka qenë akoma më mirë, ka qenë me 1000 vota plus. Ndërkohë për sa i përket interesante paraqitet edhe votimi, ajo që të bën përshtypje pjesëmarrja më e madhe ka qenë në Bashkinë e Konispolit, pra në skajin më jugor të vendit, ndërsa pjesëmarrja më e ulët është shënuar në Bashkinë e Finiqit. Ilir, këto janë për momentin të rejat nga KZ-ja 84 në Vlorë. Juli, të falenderoj për informacionet në solle. Shkojmë në Sarandë tek Artur Bibja. Artur, të përshëndes. Përshëndetje Ilir. Atëre, që mund në thuash nga situata në Sarandë? Po, si që kemi thënë në lidhje tona të mëparshme, çdo gjë është normale këtu në qytetin e Sarandës, po dhe në zonat në KZ-t e Konispolit, Finiqit edhe të Vranishtit. Në këtë moment po trajnohen në numëruesit dhe brenda pak minuta shpejt filloi numërimi i 51 kutive të qytetit të Sarandës. Njoftohemi se pak më parë, rreth 20 minuta më parë ka filluar numërimi në zonën e Konispolit, ku janë numëruar rreth 7 kuti, por ende nuk kemi një numër për sa i përket fituesit dhe shifrat që ai ka fituar. Gjithashtu brenda orës pritet të fillojë edhe numërimi në zonën e Delvinës. Ilir. Artur, të falenderoj, do të shkojmë tani në Kavaj, ku ndodhet Endi Tufa. Endi, që bëhet me procesin e numërimit? Atëherë përshëndetje Endi, në këto momente sapo janë rikthyer anëtarët e KZ-s numër 42 këtu në qytetin e Kavajës, pas pak qasesh pritet që të fillojë procesi i numërimit. Do të jenë 6 tavolina nga 24 numërues, të cilët do të fillojnë këtë proces ku sipas udhëzimeve do të fillohet me numërimin për kryetar dhe më pas për anëtarët e Këshillit Bashkiak. Deri në këtë moment ende nuk ka filluar ky proces, pritet për rreth 30 minuta që të fillojë procesi i numërimit për sa i përket 84 qendrave të votimit që janë kryer këtu në qytetin e Kavajës. Në total, pjesëmarrja ka qenë 12.24%, pra një pjesëmarrje relativisht e ulët krahasuar me zgjedhjet e mëparshme në këtë qytet. Falenderoj Endi Tufa. Shkojmë tani në Pogradec te Antela Lika. Antela, të përshëndes. Çfarë bëhet me procesin e grumbullimit dhe të numërimit? Përshëndetje Ilir.
Ilir, përshëndetje, ndodhemi në Kozazën numër 67, e vetmja Kozazën në Bashkinë e Pogradecit. Vazhdon që të dorëzohen materialet zgjedhore, janë dorëzuar deri në tani materialet zgjedhore të 83 qendrave votimi, janë edhe 33 të tjera të pa dorëzuara. Procesi ka vijuar normalisht, nuk është shënjuar asnjë incident, mbase vonesa ka ardhur edhe për shkak se po punohet me pak persona atje brenda dhe këtë gjë na e thanë edhe komisionerët të cilët po bëjnë pranimin, po ashtu edhe ata që po bëjnë dorëzimin. Kujtojmë se pjesëmarrja në qytetin e Pogradecit në këto zgjedhje sot ka qenë me 17.600 votues nga 70.000 që ka e gjithë bashkia. Krahasuar kjo me vitin 2015 është një shifër më e ulët se sa 50%. Pra kemi një rënje të numrit të votuesve, gjithsesi gjithë procesi ka vijuar normalisht. Deri në orët e para të mëngjesit, me sa duket do të bëhet vetëm pritja e materialeve zgjedhore për të vijuar më pas me numërimin. Antela, të falenderoj për këto informacione që na solle nga Pogradeci. Kalojmë tani te Jetona Koçibelli, e cila ndodhet në Tiranë. Jetona, të përshëndes, ku ndodhesh konkretisht? Përshëndetje Ilir, nga KZZ-ja numër 33 këtu nga njësia 3 nga gjimnazit Qajupi, ku ne jemi vendosur që prej pasdites së sotme dhe kemi raportuar kohë pas kohë. Më duhet kujtoj që këtu janë 52 qendra votimi që presin të numërohen. Kanë votuar gjithsej 9.424 votues. Nuk ka pasur vëzhgues të ndërkombëtar përveç se shoqërisë civile e cila ka qenë gjithmonë prezente dhe vazhdon të jetë edhe në këto momente. Pritet këtu që numërimi të fillojë rreth orës 1:30. Kur them rreth orës 1:30, pra mund të jetë 2 pa një çerek, mund të jetë pak më herët, ende nuk është vendosur, pasi numëruesit kanë marrë pak kohë për të çlodhur, apo edhe për të përgatitur për procesin këtu. Kështu që nuk kemi çfarë të shtojmë nga pikpamja e rezultatit, përveç se theksojmë edhe një herë që gjithçka është shumë e qetë. Ilir? Jetona, të falenderoj për këto informacione që na solle. Do të shkojmë tani tek Denis Tahiri, i cili ndodhet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, dhe të shohim nëse kemi rezultate konkrete dhe zyrtare nga Komisioni Qendror. Denis. Atëherë, në disa qarqe të vendit është duke vijuar ende procesi i grumbullimit të kutive nga qendrat e votimit drejt KZZ-ve, ndërsa në disa qarqe të tjera tashmë në disa bashki ka filluar edhe numërimi i kutive të votimit. Sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në Pustec janë numëruar 4 nga 8 kuti, ndërkohë që në Tiranë 3 nga 919 kuti, gjithashtu dhe në Skrapar është numëruar 1 nga 31 kuti, ndërkohë që në Lushnjë janë numëruar plot 15 kuti. Pastaj në Bashkinë e Dropullit është numëruar 1 nga 40 kuti, me Maliaj 11 nga 33 kuti, në Kolonjë 3 nga 34 kuti, në Has gjithashtu janë numëruar 4 nga 34 kuti, dhe në Fusharës 2 nga 16 kuti. Ndërkohë në një bashki që ndodhet shumë pranë Tiranës, siç është ajo e Kamzës, është numëruar 1 nga 127 kutit, gjithmonë sipas KQAZ-s, dhe gjithashtu edhe në Konispol 1 nga 17 kuti. Gjithashtu në procesi numërimit është duke vijuar edhe në Poliçan, ku janë numëruar 5 kuti deri në këto momente, si dhe në Përmet, ku janë numëruar 11 nga 33 kuti. Denis, duket se procesi do të zgjas dhe nuk bën ndonjë ndryshim nga proceset e tjera zgjedhore ku çështja e numërimit na merr gjithë natën, madje edhe ditën tjetër. Të falenderoj Denis, ishe në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Falenderoj gjithë kolegët të cilët na bën një pasqyrë mbi gjithë zhvillimet në të gjitha bashkitë e vendit. Kryeministri Edi Rama e cilsoi 30 qershorin një moment historik ku sipas tij fitoi shteti, ardhmja dhe shpresa dhe humbi Shqipëria e djeshme. Zoti Rama tha se ka dorën e shtrirë për marrëveshje me opozitën dhe pranoi dhe gabimet e socialistëve. Ai premtoi se asnjë zonjë nuk do të largohet nga bashkitë e djathta, ndërsa dhunuesit e zgjedhjeve siç thanë do të ndëshkohen. Sot fitoi ardhmja, fitoi shteti, fitoi forca e politikës, fitoi qytetaria, fitoi shpresa. Jo vetëm faleminderit, por edhe ndjes. Shumë ndjes. Kujdo ndër miqtë e huaj që u bën objekt i sulmeve të turpshme personale, poshtë shtëpisë apo nga frëngjit e kullave online e nga dritaret e ngrehinave televizive, të halldupve që me ato sulme na turpruan të gjithëve, si vend, si popull, si njerëz. Ne nuk fituam ndonjë betejë zgjedhore të radhës për mandatin e Ashtët Bashkive, po fituam përgjithmonë luftën për zgjedhjet e të gjitha radhës.
Nga sot, Shqipëria nuk do të shohë më djegje mandatesh, parti molotovësh, bojkot zgjedhjesh dhe fronte armiqësore politike kundër të drejtës popullit për të zgjedhur. Nga sot, psimi atyre që guxuan ta ndërmarrin aventurën e gjysmës mbrapsht të këtij viti është një mësim, jo vetëm për ata, po për të gjithë partitë politike shqiptare dhe për gjithmonë. Kemi meritën që qëndruam në anën e duhur të historisë dhe që udhëhoqëm duke zgjedhur rrugën më të vështirë dhe ndukje thuajse të pamundur. Kemi meritën që nuk zgjodhëm rrugën e shtrëmbër dhe të shkurtër të bashkëtesës me të keqen, duke pranuar shtyrjen në dukje të arsyeshme të zgjedhjeve dhe duke shitur shtrenjtë të ardhmen për të blerë lirë një shtensionim krejt gënjeshtërt. Por unë e pranoj, nuk iki. Megjithëse e di mirë se sa shumë fish më vështirë se deri sot është sfida e shlyerjes tij, qysh sot, lidhur me ta. Nëse duan paqe politike, paqe do të kenë. Dhe paqja mund të fillojë vetëm duke u tërhequr, pak e nga pak, por në mënyrë dukshme nga sulmet kundër Shqipërisë në gjuhë huaj. Nëse duan marrëveshje për Shqipërinë, marrëveshje do të kenë. Dhe marrëveshja mund ndërtohet vetëm me dialog, pa kushte dhe me shprehjen pangurim të vullnetit për të angazhuar të gjithë bashkarisht për të ndihmuar çeljen e negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian. Për Lulzim Bashën, 85% e votuesve shqiptare braktisën atë që ai e cilësoi maskaradën e votimit një partiak të Edi Ramës. Për kryetarin e Partisë Demokratike votimi ishte një partiak u karakterizua nga manipulime masive, rezultatet paracaktuara, blerje votash dhe kërcënim për të marrë pjesë. Zoti Basha tha se në mënyrë të veçantë regjimi ka ushtruar trysni dhe kërcënime ndaj punonjësve të sektorit publik. Votimi i sotëm një partiak dhe nën kontroll të plot një partiak ishte një ngjarje që nuk ndodhte askund në Europë, që nga rënja e komunizmit. Organizata e Rilindjes sot kandidonte vetë, votonte vetë, numëronte vetë dhe certifikonte vetë. Kjo është një parodi tragjike e demokracisë, kushtetutës dhe shtetit të së drejtës. Akoma më tragjik është fakti që edhe pse votimet ishin në çdo element të tyre njësoj si kur t'ishin votimet të brendshme në Partinë Socialiste, ato u karakterizuan nga manipulime masive, përfshi rezultatet paracaktuara, blerje votash, kërcënim për të marrë pjesë, përdorim të burimeve publike dhe administratës shtetërore, votime të shumë fishta nga i njëjti person, mbushje kutish dhe dhunime të tjera të rënda. Në mënyrë të veçantë, regjimi ka ushtruar trysni dhe kërcënime ndaj punonjësve të sektorit publik. Mbi 150.000 punonjës publik janë kërcënuar me pushim nga puna, nëse nuk votojnë së bashku me familjarët e tyre. Ata janë identifikuar dhe matrikuluar e kontrolluar me një sistem të veçantë kodifikimi në të gjitha qendrat e votimit për të vërtetuar pjesëmarrjen e tyre në votim. Në të vërtetë, thuajse e gjithë pjesëmarrja e sotme është pjesëmarrje e sektorit publik, e rrogtarëve të shtetit, e marrë në kërcënim dhe dhunim të vullnetit lirë, të punonjësve dhe të familjarëve të tyre. Atyre ju jap fjalën se ne do të çlirohemi shumë shpejt nga ky ankth, nga ky krim ndaj jush dhe fëmijëve tuaj. Dua t'ju drejtohem të gjithë shqiptarëve që nuk votuan dhe të gjithë atyre që duan ndryshim. Ky ndryshim do të vijë shpejt. Do të jetë një ndryshim i thellë dhe i vërtet, do të jetë një ndryshim për shqiptarët e thjesht dhe do të përmirësoj direkt jetën tuaj. E sotmja e ka bërë të pashmangshëm ndryshimin.
Josefina Topalli bëri një reagim të ashpër për Lulzim Bashën, që i ftoi shqiptarët në luftë vllavrase, siç thot Partia Demokratike është jashtë çdo pushteti politik dhe lokal. Partia Demokratike praktikisht nuk është më, dhe kjo është vrasja më mizore që kryetari i saj mund t'i bënte demokratëve, thot zonja Topalli, që sipas saj ky është dëmi më kriminal ndaj vendit që Lulzim Basha kreu për karigën dhe hallet e tij. Zonja Topalli thotë se Lulzim Basha ishte eksperimenti më i pamerituar dhe se është koha për të ringritur Partinë Demokratike nga e para. Pas rreth 3 dekadash, Partia Demokratike nuk ka më asnjë pushtet. Ish kryetaria e Parlamentit dhe ish nënkryetaria e Partisë Demokratike Josefina Topalli e distancuar tashmë nga PD e Lulzim Bashës, në një reagim në Facebook pas përfundimit të procesit zgjedhor, thotë se me urdhrin për djegjen e mandateve Lulzim Basha e nxorri PD-n me dhunë jashtë parlamentit, duke tradhtuar dhe fyer mbi 400.000 demokrat që votuan siglën e kësaj force politike. Ajo i quan këtë aktin më të papërgjegjshëm të historisë të demokracisë, me të cilin Basha praktikisht i ftoi shqiptarët në luftë vllavrasëse. Pas kësaj premtoi se do të krijonte qeverinë teknike dhe dorëzonte Edi Ramën, vijon Topalli, por me moshyrje në zgjedhje, jo vetëm që nuk arriti asnjërin, por i dhuroi Ramës të gjitha bashkitë, të gjitha pushtetet. Sipas Topallit, Partia Demokratike tani është jashtë çdo pushteti politik dhe lokal, ndërsa Edi Rama ka gjithçka. PD sipas saj praktikisht nuk është më, dhe kjo është vrasja më mizore që kreu i saj mund t'i bënte demokratëve. Dhe ish nënkryetaria e PD-s akuzon Bashën se gjithçka e ka bërë për karigën dhe hallet e tij. Ai thot Topalli tradhtoi shpirtin perëndimor të forcës politike që lindi për të hapur dhe për të integruar vendin në Evropë dhe NATO. Por ajo edhe paralajmëron kreun e PD-s se nuk mund të këndojë më mbi trupin që jep shpirt të Partisë Demokratike. Ajo kujton se edhe një herë tjetër PD ka kaluar një moment tragjik, por me përpjekje herkuliane demokratët e ngritën atë nga hiri dhe e çuan në pushtet. Dhe sot, thot ajo, njerëz të ndershëm, të rinj e të reja do ta shpëtojnë sërish nga pengmarrja dhe tradhtia dhe do ta kthejnë në pjedestalin që i takon. Është koha për të ringritur Partinë Demokratike nga e para. Është koha për të larguar këtë klasë politike. Demokratët, shqiptarët do t'ja dalin, përfundon reagimi i saj në Facebook. Këtu kemi përfunduar këtë edicion dhe gjithë maratonën e Top Channel që ka nisur që në orët e para të mëngjesit me të ftuar dhe me gazetarë të shpërndarë në të gjithë skajet e vendit. Rezultatet me siguri do të mësohen gjatë orëve të para të mëngjesit pas numërimit dhe deklaratave zyrtare që do të lëshojë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Unë falenderoj që na ndoqët. Mirupafshim.